po mendoj se Bregallnica, duke marr parasysh ndeshjen e fundit që e kemi zhvilluar me këta këtu në Tetovë, mendoj se është një kundërshtar mjaft i vështirë për të mposhtur. Mirpo un besoj tek ekipa dhe mendoj se nëse e japim 100% nga vetja, do të dalim me një rezultat pozitiv nga kjo ndeshje. Disi kërkesa për rezultate ka patur edhe Kris, shkëndija për të marrë atë që don. Mirpo nëse kujtojmë pas golit të përsis me pobedën, disi u shlirua ekipi dhe krijua më shumë shanse, fatkeqësisht nuk i shfrytëzuam. Mendon që ky është momenti i mirë i shkëndijës dhe kështu duhet bëhet edhe kundër Bregallnicës? Po mendoj se ne jemi të vetëdijshëm me gjithë ekipa sepse nuk e kemi nisur mirë këtë sezon. Mirpo duke pasur parasysh se ka ende ndeshje shumë për të zhvilluar, mendoj se do të arrim objektivin që kemi ne sikur klub. Dhe shpresoj që të arrim objektivin sepse është normale se Shkëndija gjithmonë kërkon vetëm fitore dhe për këtë jemi të vetëdijshëm ne të gjithë lojtarët. Mendon që mungesat e vështirësojnë detyrën e Shkëndijës apo thjesht dihet ambicia dhe shkohet thjesht për 3 pikë? Po mendoj se ne kemi pasur disa mungesa në ndeshjet e fundit, mirë po mendoj se kemi mjaft lojtarë dhe ai i cili japet mundësia të luaj duhet ta jap 100% nga vetja dhe të dalim me rezultate pozitive. Fiton Shkëndija të dielën? Po mendoj se të dielën do fitojmë në Bregallnicë. Shala bën gol? Shpresoj që po, është koha.